Çfarë do të thotë për juve vizita në kishën e Shna Ndout? Vizita në kishën e Shna Ndout do të thotë një mrekulli e papame. Sikur se kena besimin te gazetarët, që ashtu kemi besimin ke kisha e Lashit. Sa vite keni ju që qëndroni në karrocë? Unë kam 6 vite që qëndroj në karrocë, unë për ditë shkoj në spital, në urgjencë. Sot që kam ardhur këtu jam tash 5 orë këtu, as ato marrë në men për urgjencë, as për kurgja. S'po të dhemb asnjë vend. Kurkon, jam këtë i qetë. Po kur të largohesh nga kisha e Shna Ndout? Kur të largohem ke kisha e Shna Ndout, sa që ke shpia, 2 orë, drejt e ke urgjenca. Po pse atëherë? Po atëherë A prisni ndonjë mrekulli nga jo, kisha e Shna Ndout? Jo, smunje të tilla. Nuk ka ça m'ban Zoti as kërkush mua. Jam i operu 3 herë, nuk jam i këput damart në shpinë. Ke me dorë Petrela, jam këput. Nuk kam ça, nuk kam ça bëjnë. Por është besimi i madh që këtu të çon kam. Unë nuk çohem, po besimin e kam se këtu çohem.